Pika e tretë është el kibru, dhe më thëmë me një masia. Kibri me një masi, dhe se e lojmë vetëm me këtë temë, si me një masi, do shtë nuk është shumë e kuptu shumë. Mirë po, fjallë e për amesës e më hadithi ti, se në dhe në bërë më qartë se shka të të kibri me një masi. Të të për amesës e më një hadith, el kibru me të rëllë haki, dhe dhëmë të nesë. Kibri dhe të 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 refuzimi, i hapët vërtetës, mësë pranimi, se dhe gëmë të nësë, dhe më thonë, ehtekaru nësë, në nëshmimi t'yne, në nëshmimi njerëzve, mësë vlerësimi t'yne, me i konsideru gjithë njerëzve, dhe më thonë, të vëzhën. Kjo është një cilësi, që pak njerëz i shvetojnë kësaj cilësie, edhe është për cilësive shumë të këshia, e posa që rështë nëse gjindet të talega, në këtë si dijes, të muslimonin përgjësi. Nga se, bëhet shkak që ky mes me pranu të vërtetën, më thonë gabimi parë, dhe i dyti, mi nënshmu çdo njeri, me konsideru vetë vetën nëjtë, edhe tjerë të gjithë poshtë që nuk jam lejtë as pa fare të vetë vetën ati. Kjo shumë e keqe, nga se Allahu Subhanahu wa Ta'ala gjithë njerë i ka bo barabartë, nuk i ka veçu, i ka veçu vetëm ata që me iman dhe ditori. Mirë po, edhe pse veçu me iman dhe ditori, as ata nuk kanë drejtë që ti në shpoj tjertë ose ti në ndërsoj. O shumë cilësi e keshë nga se nëse nuk e ka, nëse e ka këtë cilësi në zemrën e ti, në shpirtin e ti, atër këj person nuk e pranën vërtetën, pa marë parë sush për kujnë e vjerë. E si do mësë nëse i djep për njerëzë që janë gjeneratës ti, ose për njerëzë që janë matë ullëcaj, nuk e pranën vërtetën, këtu që bëhet shkak që më privu vetën i hakit, se dhe bëhet shkak që me përihu vetën për një elmi, për një ditorie, qëka e vend dikush tjetër, me argumente, qëfë e vogën, në mosh, ose dhe me thonë, në pozitë se sa ajë përsën. Oshë një për cilësive që duhet pa tjetër, ka nërja, më nërgu për kësaj cilësive, edhe mes me pas me një lansi në të tjere, me për me qenë njëri modest, dhe me qenë njëri që ka nuk shprej me një lansi dhe nuk i në qmën të tjere, dhe nuk i urren të tjere, nga se Allahu Subhanahu wa Ta'ala e ka konsideru kibrin me një lansin për gjinave dhe të ndoja dhe kështu që duhet pa tjetër më largu prej saj. E katërta është e të asu bin me dhehi bëll ara. Pasimi i vërbërt me dhebeve ose mendimeve, ideologjive, ose grupacioneve, si ku që janë grupacionet e ndryshme, gjematet e ndryshme që nuk jenë bazume dhe në Kur'an dhe Sunet. Pa dyshim se është obligim për kërkusin e dijes në veçanti, se dhe muslimat të përgjësi, që mos tjenë për aty në njerëzve që ka i pasojnë bëdhebet vërbërisht, në thonë, dhe tjenë ekstremist në pasimin e aty në bëdhebeve. Mirë po, mundohet në i pasu fjallë të rimove, kur ato e në bazume në Kur'an dhe Sunet. Flagohet për bëdhebeve, dhe të thonë pasimit bëdhebeve vërbërisht, se dhe grupacioneve, përgjithsi, si kërë që janë këto grupacione e hizbive, dhe përthonë përgjithsi bandjake, gjemotet e ndryshme, të cilat nuk kanë qenë në kohën e pejgamberit sa vësëm, mirë po një shfaq më vonë. Qofshin ato grupacione që kanë dalë në kufër, qofshin ato grupacione që janë dalalet, batëron ose batëlet, pa për parasysh qëfar grupacione në ato, ta lebja e ka për obligim që të largohet për këtyre grupacioneve të pasojnë vërtetën me argumente. Nga se olemat e hershëm duke a fillu prej imamve, katër imamve që jem të themelus, ose që nëse në lijohet të thonë kështo me dhebeve, të Ebu Hanifja, rahimullah, imam Ahmedi, rahimullah, imam Malik dhe imam Shafi, rahimullah, duke a fillu për këtyre dhe gjithë olemave të këti dini, e kemi në sim dhe një porosi qka të gjithë gati së pëthuaj e se e kanë thonë me një kuptim, ajo është kur hadithi vjen i vërtet, atëre talebja ka për tjetër obligim me pasu hadithin, se dhe me lanë mendimi ati alimi. E kemi rastën kër imam Maliku, rahimullah, ofë duke dhe gjeru e gjami një për jambej, sallallahu alaihi sallam, dhe ka thonë një fjallë shumë me peshë, dhe një fjallë shumë me vazë dhe me vlerë. Ajo është, ku ka thonë, është dritu ka borë i për jambej, sallallahu alaihi sallam, ka thonë, likulli, ju khadrujurat, illa sahaj më khadr këmër. Ka thonë, shdo guj i merë fjallë dhe i refuzohen, me përjashtim të këti njeri që është në këtë varë. Oshtë kom për shqeven për jambej e sallë sëmë, dhe më thonë, që është i vorosë në gjami e për jambej e sallë allahë në i mësëllë. Dhe të tërë që
Po marë para së tyshku që është ajalin, qofti vogët, qofti malë, ne i respektojmë, i dojmë, dhe i ndëgjojmë ata dhe i respektojmë këshillat e porosit e tyne, mendimet e tyne, mirë po, kur ato jenë bazume dhe Kur'an dhe Sunet, ndërsa kur ato mbim ndesh në Kur'an dhe Sunet, ne nuk i pranojmë ato fjallë të tyne, se dhe nëse jenë për ulemove që ka jenë mështahidin, për ulemove që ka jenë tamën mështahida, që janë për ulemove të mdhej, dhe janë për atyne ulemove që tamën e meriton me bo ishtihad, me volumtu për një qështin, për një mesele dinit, atëherë nuk folim kesh, asë nuk i që më thonë, nuk lërgohem për tyne, mirë po vazhdimisht e paralojim fjallët e tyne, shillat e tyne. Nësa nëse janë për atyne njerëzë, që ka jetë edhe harune bin ilm, mundohen me qenë për ulemove, ose paracitën për gjemotë të qenë për ulemove, mirë për realitet nuk janë për ulemove, ose janë për ulemove të këshi, ose janë për ulemove që ka bojnë njerëzë halalin haram dhe haramin halal, atëherë neve këta nuk kemi lidhje, nuk kemi kontakte, nga se neve nuk në duhen ata ulemove që i bojnë sene që i ka ndalohë Allah zë vëgjede për jamejës nësëm i bojnë halal. Për shambull, nëse një alim thot një pjesë e rrëmës, kamotës është halal, ne nuk në duhet, asë pak hish nuk në duhet të thfaj ati, nga se Allah zë vëgjede dhe për jamejës nësëm e ka ndalu kamotën për gjësi, edhe ka ndalu rëpsisht nuk ka pjesë kamotës që ka lejohet. Ose nëse një alim tjetër thot që është leju me një qështë tjetër që Allah zë vëgjede ka ndalu pa dyshim, prapë të në thonë fjallë të ty një refuzojmë edhe nuk kemi respekt për ta, si dhe mos kur këta e bojnë haramin halal ose halalin haram. Nga se ajë cili nuk ka respekt, nuk ka tërbije, nuk ka edukat me Allah në zogjen, asë ne nuk kemi edukat para atë. Sepse një njeri i cili ka dhe mërguzim me forë, e ditë Allah në zogjen, edhe mja bo halal muslimanve dhe qështje që ka jenë haram pa kur për dyshimi, atëherë ne nuk kemi respekt për ta. E posa qërështë, kur ai fol vazhdimisht dinin e Allahut të zogjen edhe i devjen njerëzit përveç që ka devjuar vetë vetën, i devjen edhe njerëzit. Mirë po talerja përgjësi, kërkusi dijes, du të këtë parasysh që të përbahet me në heqjit të selefit, pra një më të mullat. Të përbahet aty në porosive, që ka në ka porosit për jamberi e sërgatësën, që ka në ka porosit sahabit të avijin, tabi të avijin, ulemoja dhe të katër mëdhebeve, si dhe ulemoja të tjerë që ka nësë pas ty në Rahimahullah Gjemija. Nuk është drejt, nuk është ullës që talevja bëhet, ose kërkusi dijes, bëhet për aty një njerëzë, që ka e pasën një mëdheb, ose vetëm një hoxh, ose vetëm një alim, ku së të krit ulemoja tjerë i hedhë poshtë, i refuzon, apo i kundështon, ose që është me keqja dhe folë keqë, shpif i ofendam me fjallë që ka nuk i mereton, ose që ka nuk duhet më darë për i gojë ose muslimani. Mirë po që ka duhet jetë talerja? Duhet jetë për atyme që ka i pasën ulemat, dhe më thonë, kur ata bazohë në argument e kërën dhe cilet, dhe duhet për atyme që ka zhdare kër e vrejnë që hapo është të ta e mërë për tyne, si dhe kër e vrejnë se fjallë atyme për bjenë desh në kërën dhe cilet, e refuzon atë nuk e mërë. Nuk duhet për atyme që dashurin e modhe që kënda i filon alimit, shkaj dhe vjen për ti me pranu, nuk është në rregull. Se dhe nuk bëhet prej atyne nëse e dhe një alim, edhe aja alim ka një kundështim meselë me një alim tjetër, mu qutë ashtë me folë për një alim tjetër. Mirë po është ka bënë, bënë sabër dhe i respekton të dytë, nga se dytë jo në ulimo, nëse ata ka rranë më spajtim një qeshtje për qeshtje të dini të Allahot të zëvëgjen. E si dhe mos nëse ka bënë meselë e të fekut, atër një alim dhëtë me konë ba i hapur, me konë ba të lërat, nga se qështë të fikur, me këmë për i meselë edhe që ka njeriu, janë dhejnë të këtë urejtje mes muslimande. Mirë për du të kënë sabër nda i një tjetër, dhe të kënë dorim, dhe të jenë bashku nga se bashkimi, musliman të kërcon, për së përqanja i do pësën. Oshë përqendrim bashkim Kur'an dhe Sunet, dhe jo bashkim, si ku që mëndoj njësa dhe më thonë të ideojnë, mos që të rheshen drejtën tjerë me përgabime, mirë po bashkohem të luftojnë me argumimon e jashtë. Kjo nuk është rregull, kjo është një kajde, një rregull, që nuk është të bazume në Kur'an dhe Sunet, mirë po është një rregull që fillet, bazat nuk i ka për musliman dhe për islamit, mirë po i ka bazat për njerëzve që nuk kanë dije për këndin të Allahun Subhanu wa Ta'ala, Subhanu wa Ta'ala, dhe nuk jam për dini të Allahun Subhanu wa Ta'ala këto regula. Duhet pa tjetër, mi respektu djetarë, kuptohet djetarë që të jenë të mëmë djetarë të ahlesënëve gjema që ka e në kapër për kohet dhe sëret, me respektu porosit e tyne, kshilat e tyne, si dhe mi dashtë përshka që ata kanë dije,
tek Allah subhanahu ndaj Allah dhe subhanahu ta'ala se da kam dhe vëshmëri, gjithashtu mi dashtë dhe me respektu për arsye se ata jenë që kanë të regojnë të vërtetet këtë din.